çfarë të mëra? Të merë. Të merë, të merë. Me sëndet forta për binin dyerve, po që të temën ty. Edhe të kom shakteve atje të ku ka ndodhë një jaja. Qëfar ka të baroni? Katret, po. Po ata qëfar ka të një ndodhë? Katë. Një katë në bimë? Bimë, po. Pati në një rezistencë në dhe një gjenë nga banorë brana? Në shpi? Jo, nuk të shpja ime. Jo, lartë. Jo, nuk të gjese, nuk interesua, nuk dola, nuk, jo, nuk, se di. Vetëm zhurëm, që bimë me mjetet forta derës. Vetëm me zhurëm, po.